Ministre e jashtme e Kosovës, Donika Kërvala, ka thënë se Kosova i ka përmbushur të gjitha kërkesat e bashkimit Europian për deeskalimin e situatës në veri, por ka theksuar se nuk është shumë optimiste që Kosovës do të hiqen masat nga bashkimi Europian, pasi si pasaj, përfaqësues i lartë i politikës e jashtme dhe sigurisë, Josep Borrell, ka patur një qasje jo parimore. Jo parimor ka qenë qëndrimi i Borrellit në përgjithësi ndaj temave mes Kosovës dhe Serbisë, dhe nuk është se kanë pritë shmërit larta në apat e fundit që mund dhe duhet të ndërmeren, deklaroi Gërvala. Kujtojmë se masat ndaj Kosovës janë vendosur para një viti si përgjigje ndaj përshkallëzimit të situatës së sigurisë në veri. Kur Kosova dërgoi në ndërtesat e komunave kryetarë shqiptar të dalë nga zgjedhjet që u bojkotuan nga serbët. Masat e vendosura nga Bashkimi Evropian ndaj Kosovës përfshinin suspendimin e përkohshëm të grupeve punuese për marrëveshjen e stabilizimit asociimit, mosftesën e Kosovës në takimet nivelit lartë, suspendimin e vizitave bilaterale dhe suspendimin e programit të fondeve për Kosovën. Borrell pritet të dorëzojë javën e ardhshme raportin lidhur me hapat që ka bërë Kosova në përmbushje të kushteve për shtensionimin e situatës në veri, dhe nga ky raport varet nëse do të hiqen masat e Bashkimit Evropian ndaj saj. Në këtë raport po ashtu do të përfshihet edhe operacioni e autoriteteve të Kosovës për mbylljen e objekteve të bankës kursimore të postës së Serbisë në veri. Policia e Kosovës së bashku me agjensinë tatimore me autorizim të prokurorisë më 20 maj pati zhvilluar një aksion në veri për shkak të dyshimit se disa biznese po zhvillonin veprimtari të kundra ligjshme.